në spak kam dërguar edhe një krim tjetër zgjedhor, që po kryhet natën, pjesën më të madhe të kohës, dhe në fshetësi nga Ogerta Manasiliu. Ajo pryshkon natën në shtëpi banorëve të kësaj lagje këtu, por edhe të lagjeve të tjera të njësisë administrative numër 9, duke ju kërkuar personalisht votat në këmbim të certifikatave të legalizimeve. Ata përfundojnë pra certifikatat të legalizimeve në familje që i kanë zhvatur keq për 8 vjet me radhë, pa ju dhënë të drejtën që atyre ju takon me ligjë. Megjithse i kanë pasur të gjitha dosjet gati të lëna që nga qeveria e Partisë Demokratike. Ogerta Manasiliu, Artan Lame, drejtues të zyrës e kadastrës që janë vënë në shërbim të këtij krimi elektoral që luan me djersën e shqiptarëve, është objekt i kallëzimit në SPAK për krim elektoral dhe korrupsion zgjedhor. Askush nga këta që po trajtojnë si leck qytetarin ditën në dyert e shtetit dhe u shkojnë pastaj fshehur azi natën për t'ju dhënë certifikata të dyshimta legalizimi, nuk do t'i shpëtoj drejtësisë. Asfalti elektoral, certifikatat e legalizimeve të shpëndara në shtëpi kryesisht natën nga ministrja e shëndetësisë Ogerta Manasiliu apo nga zyrtarë të tjerë të administratës publike. Presioni për marrjen e kartave të identitetit, presioni ndaj administratës publike për të votuar partinë socialiste në këmbim të mbajtjes së vendeve të punës, shitblerja e votave, denoncuar nga shumë qytetarë të njësive administrative numër 9 dhe numër 11, nuk janë ndryshimi që shqiptarët presin në datë 25 prill. Kjo është agonia e një pushteti që meriton të largohet në datë 25 prill. Të dashur qytetar, veçanërisht ju të njësive administrative numër 9 dhe të njësisë administrative numër 11, të cilin unë do kem nderin që t'i përfaqësoj në këto zgjedhje dhe nesër në qeverisjen e Partisë Demokratike. Kur Ogerta Manasiliu apo çdo kush tjetër zyrtar i këtij pushteti të kalbur prej korrupsionit ju troket në derë për t'ju shitur si nder diçka që ju takon me ligj në këmbim të votës, ju duhet të dini se në derë po ju troket dështimi i dështimit. Ajo që duhet të bëjmë është të mos ja hapim derën këtij dështimi. Braktiseni këtë pushtet të korruptuar, të pushtet shnjërzor, si që kanë braktisur ata për 8 vjet me radhë. Ndryshimi nuk vjen duke shitur votën për një legalizim që ta sjellin natën dhe fshehur azi në shtëpi dhe nuk dihet a është i vlefshëm nesër apo jo. Ndryshimi nuk vjen duke pranuar si punë dhe si standard asfaltin elektoral që zhduket me njëherë duke bërë gropa të mëdha apo duke sjell probleme më të shumta në familje tuaja. Ndryshimi nuk vjen duke shitur e duke bler votën, duke shitur lirin ton, nga e cila varet e ardhmja e fëmijëve tan. Ndryshimi vjen me votë, duke ndëshkuar një pushtet që ju ka kthyer në mes, që ju ka thyer në mes me taksa dhe faturat larta, ju ka larguar fëmijët nga shtëpia, ju ka lënë pa punë, ju ka lënë të jetoni në mes të gropave dhe ujrave të zeza. Këta duhet t'i çojmë në shtëpi në 25 prill dhe të hapim më tej rrugën për t'i çuar para drejtësisë për çdo qindar që kanë abuzuar dhe kanë vjedhur këto 8 vjet para të taksave tuaja. 25 prilli nuk është një betejë mes Edi Ramës dhe Lulzim Bashës. Kjo është një betejë për familjet tuaja. Nëse do të alini veten edhe 4 vjetë në mëshirën e një qeverisjeje që ju mashtroj dhe ju kesh trajtoj, apo do të votoni një qeveri që mban përgjegjësi, një qeveri që hap vendet të vërteta pune dhe kujdeset që ju të keni më shumë para në xhep për familjet dhe për fëmijët tuaj. Në 25 prill, në shtëpit e të gjithve, është një betejë e vogël për diçka të madhe. Mos ja hapni derën dështimit për herë të tretë, duke i thënë boll asfaltit elektoral, legalizimeve elektorale dhe çdo krimi tjetër e makinacionit tjetër elektoral, ne i kemi hapur rrugën më të sigurt Shqipërisë, si gjithë Evropa, Shqipërisë ku fitojnë të gjithë.